Kryesia e Kuvendit me një deklaratë zyrtare të datës 10 qershor bëri të ditur se nuk tërhiqet nga vendimi për ndalimin e mediave, filmimet e intervistat në komisione, seanca plenare dhe në mjediset brenda jashtë godinës së Kuvendit e Parlamentit. Sipas këtij vendimi, mediat në Shqipëri nuk do të marrin dot informacion të lirë nga këto institucione, por do transmetojnë kallëp kasetat me kronikat e gatshme, të përgatitura e dërguara nga zyrat e shtypit, me ato përmbajtje që interesojnë pushtetin. Gazetarët do futen në një bodrum të godinës së Kuvendit të Parlamentit, pra nga do ndjekin në monitor mbledhjet, vizitat e takimet ndërkombëtare dhe seancat plenare, të transmetuara vetëm nga kamerat e ERTV RTS, të cilat do bëjnë dhe montazhet e kronikave. Gjersa gazetarët do të ndjekin mbledhjet me monitor të izoluar në bodrumet burgje të Kuvendit e Parlamentit, por pa të drejtë filmimesh e intervistash, është më mirë të ndjekin nga ekranet e televizorëve në përredaksi, shtëpi ose kafene dhe të presin kasetat e gatshme. Nëse BE e SBA do ta lejojnë zbatimin e këtij vendimi antidemokraci për bllokimin e medjave, atëherë nuk do të kemi më gazetare e fjalë të lirë në media, por komandim ligjor të tyre nga kupola e shtetit. Këtë praktikë me kaseta lajmesh të gatshme kanë 8 vite pushtet që e bëjnë drejtuesit e rilindjes, ku simbol kasetizmi kronikash është Erion Veliaj, i cili ka krijuar një qendër me 30 kronikan, kameraman, skenarist, retushier, montazhier e lexues tekstesh në bashki. Ka shenja se televizionet që janë futur në brekushet e Ramës me leje ndërtimi, troje e licenca që u jepen pronarve, do ta pranojnë këtë përdhosje dinjiteti e zhdukje identiteti, duke u tjetërsuar në qendra zëri me figurë për lajmet e pushtetit. Prandaj, duke nisur nga muaji shtator 2021, lajmet e lustrosura zyrtare në Shqipëri do t'i japin vetëm këta tre tellallë: Rama dhe ERTV për arritjet e qeverisë, Ruçi për arritjet e Kuvendit, ndërsa Erion Veliaj për arritjet e bashkisë Tiranë dhe punët e shkëlqyera që bëjnë me oligarkët. Ndërsa mediat e pavarura e të lira që nuk kanë pranuar të jenë shërbëtor të klikës Rama, do jenë përballë vështirësive më të mëdha për të gjetur e marrë informacion faktik nga zyrat e pushtetit. Por së pari, nuk duhet harruar se këtë model lajmesh me një Z e kishin para 30 vitesh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.